Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizion, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka publikuar 72 përgjigje të pyetjeve të bëra nga gjyqtarët e kushtetutës në procesin e shkarkimit ose jo të tij. Kryeshteti deklaron se ndihet i tronditur, pasi kuvendi ka manipuluar aktet e veta në proces. Meta thotë se nuk ka mbështetur asnjë parti politike përpara 25 prillit dhe se gjuha e përdorur prej tij është deformuar qëllimisht. Presidenca ka publikuar përgjigjet e 72 pyetjeve të gjykatës kushtetuese drejtuar presidentit të Republikës në procesin e nisur nga kuvendi për shkarkimin e tij. Gjyqtarët e kushtetutës kanë pyetur Ilir Metën për veprimtarinë përpara 25 prillit, deklaratat e tij për zgjedhjet, deklaratat dhe diplomatët dhe deri te procedurat e ndjekura nga kuvendi për shkarkimin e tij. Në përgjigjet me shkrim drejtuar kushtetueses, presidenca pretendon se kuvendi ka manipuluar procesin. Jimi thellësisht të tronditur se si mundet organi kuvendit të Shqipëris apo administrata e ti që në përmbushje të një qëllimi të pastër politik për të mbrojtur para gjukatës shkelje që ka kryer në mënyrë flagrante, arrin të manipuloj dhe përmbajtjen e akteve të veta. Prove manipulimit të procesit nga kuvendi për presidentin janë datat e ndryshuara për gjatë procedurave të ndjekura nga kuvendi për ta shkarkuar. Ka ndryshime të dukshme në datën e urdhrit 19 të kryetarëve të kuvendit. Lehtësisht kuptohet që ka një ndërhyrje në datën e urdhrit në raport me aktin e publikuar online, një datë e ndryshme brenda të njëjtit akt. Në lidhje me pyetjen se ka qenë një anshëm duke mbështetur një subjekt politik në zgjedhjet e 25 prillit, kreu i shtetit thotë se ka qenë kritik me opozitën. Ilir Meta thotë se ai ka qenë një president mbi palët dhe për këtë ka zgjedhur disa episode që sipas tij kanë treguar haptazi se ai nuk ka favorizuar asnjë nga palët për zgjedhjet. Ai thotë se ka qenë shumë kritik, jo vetëm ndaj partisë në pushtet, por edhe ndaj opozitës. E këtu liston dënimin që i ka bërë djegjes së mandatit nga ana e opozitës për mos pjesëmarrjen si në zgjedhjet vendore të 30 qershorit, ashtu dhe në mos regjistrimin në veçanti për zgjedhjet e 13 tetorit nga Partia Demokratike. Pyetja se cili është populli i 2 marsit që Meta i është referuar shpeshherë përgjigjet kreu shtetit. Populli i 2 marsit është pas një diskutim një shqetësim shumë i madh për kudo që shkel kushtetutën, ligjin cënon interesin publik e kombëtar dhe në këtë mënyrë kërkon të abuzojë në kurrizën e djersën, mundin dhe sakrificën e qytetarëve të thjeshtë të ndershëm e patriotë të vendit tonë. Gjua e përdorur nga presidenti i Republikës për para zgjedhjeve të 25 prillit si pas Metës është keqkuptuar qëllimisht. Keqkuptimi qëllimshëm apo dhe padashje i qëndrimeve të presidentit të Republikës vjen nga zhvendosja e qëllimshme e termave të caktuar nga konteksti i plotin ngjarjes dhe rrethanave. Në mënyrë të veçantë ajo vjen nga ngatërimi i qëllimshëm i kushtores me kushtimin. Emri sfurqet është përdorur në fier gjatë një konflikti konkret, duke u referuar një konflikti që presidenti i Republikës dikur e ka përjetuar personalisht në Libovsh të Fierit gjatë vitit 1994, ku policia dhe banditët u bën njësh për dhunuar zgjedhjet, dhe kur gratë e Libovshës u detyruan të rrëmbinin sfurqet për të mbrojtur dinitetin e tyre dhe të komunitetit ku jetonin. Sfurqet si mjet e punë të banorëve të zonës. Meta u pyet edhe për deklaratat e tij lidhur me diplomatët, kur kreu i shtetit thotë se ka patur tentativë të ambasadorëve partner në Tiranë për të ndërhyrë në procese të rëndësishme zgjedhore dhe jo vetëm. Presidenti shqetësimet e tij për zgjedhje jo konkrete të diplomatëve të caktuar, u ka shprehur zyrtarisht atyre, duke vënë në dieni po zyrtarisht edhe vendet apo organizata që ato përfaqësojnë. Presidenti i Republikës nuk ka ndërhyrë kurrë në kompetencat asnjë përfaqësie diplomatike dhe asnjë vendi partner, por për fat të keq ka patur diplomatë të caktuar që publikisht kanë vënë në diskutim dekretet e presidentit, duke marrë hapur anën e majorancës në kapjen e sistemit të drejtësisë, e sidomos të gjykatës kushtetuese. Kryeministri Edi Rama ditën e sotme ishte në Kroj ku u bë prezantimi i projektit të Muzeut Etnografik, si dhe grantit të BE-s për banorët dhe bonusit të riezimit të shtëpive të vjetra në funksion të ekonomisë shqiptare, familjes dhe turizmit. Rama tha se nga tërmeti i vitit 2019 u prek dhe trashëgimia kulturore. Në krah të ambasadorit të BE-s Luigi Soreka, kryeministri Edi Rama nuk i ka kursyer thumbat lidhur me rrugtimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kryeu i qeverisë shpreh se kjo rrugë po mbetet peng i burokracive, megjithatë theksoi se vendi është i palëkundur në qëndrimin e tyre, që e ardhmja e Shqipërisë është integrimi në BE. Me burokracinë, lufta me afatet, lufta me të gjitha sfidat që kanë projekte kur kohët harmonizimi shumë forca, është një luftë përditshme, kudo qoftë, padallim Tiranë, në Bruxelles, kudo, vetëm në Napoli nuk ka
nuk ka burokraci, por për momentin ne kemi zgjedhur që të bëhemi pjesë e Bashkimit Evropian sipas Bruxellit. Mund vi dita që ta ndajmë dhe ne mund të themi po bëjmë si Napoli edhe Bruxelli pastaj të vazhdojë me burokracitë veta. Rama foli nga Kruja, ku u prezantua projekti Muzeut Etnografik, si edhe granti të BE-s për banorët dhe bonusi të riexhimit të shtëpive të vjetra, në funksion të ekonomisë familjare dhe turizmet. Me Komisionin Evropian kemi hartuar një program i cili hap pas hapi do të jetësohet përmes nismave konkrete. Ashtu si kundër nga ana tjetër, në vimësi, programi i Bashkimit Evropian EU for Culture, BE-ja për kulturën, është një tjetër burim energjie dhe njëkohësisht sinergjie mes nesh dhe Komisionit Evropian. Kështu që edhe Kalaja e Krujës, me këto ndërhyrje dhe me këtë sinergji që do të bëjmë çmos ta krijojmë edhe me ata që kanë asete të pavëna shfrytëzim, po thash jo vetëm brenda muret Kalas, do të bëhet më e mirë, më e bukur dhe patjetër dhe më tërheqëse, pasi ka ende zona brenda Kalas që ka nevojë për ndërhyrje, ka nevojë për përmirësim, për rikualifikim, për harmonizim me pjesët e tjera që janë të mirë restauruara dhe të mirë mbajtura. Në përgjigje të Ramës, Oreka tha se Europa do të qëndrojë krah vendit tonë, ashtu sikur se ka bërë gjithmonë, teksa prezantoi edhe detaje nga projekti që do të financojnë Bashkimin Evropian. Dhe që atëherë diskutuam në fakt se çfarë do të mund të bënte Bashkimi Evropian për të mbështetur rijetëzimin e këtij vendi kaq të rëndësishëm historik, por edhe simbolik për Shqipërinë. E tashmë, 9 muaj më vonë, jam shumë i kënaqur që jam këtu me të gjithë ju sot për të qenë të gjithë dëshmitar të fillimit të dy rezultateve shumë të rëndësishme që do të shikojmë në të ardhmen, dhe këto nga ndihma e Bashkimit Evropian. Së pare, si që shpjegua dhe nga zonja Lama, pra, ne kemi çelur punimet për restaurimin e muzeumit etnografik. Për ju që nuk e keni parë më parë këtë muze, ju lutem e janë ta shikoni, sepse është vërtet një thesar i trashëgimisë kulturore dhe historike të Shqipërisë. E punimet që do të bëhen, do të bëjnë këtë muzeum edhe më të bukur, edhe më interesant e tërheqës. Si që tha Pamela, në fakt do tjetë një grant prej 500.000 eurosh nga programi i Bashkimit Evropian BE-ja për kulturën, dhe ku do të restaurohen këtu pikrisht edhe tavanet e mrekullueshme, si edhe të gjithë muralet në këtë institucion kaq të mrekullueshëm. Detaje tragjike dalin në dritë nga ngjarja e rëndë ndodhur mëngjesin e sotëm në fshatin Sheqi i Madh në Fier, ku raportua se një 50 vjeçare ka vrarë veten me thikë. 50 vjeçare Valdete Mama është vrarë nga bashkëshorti i saj me thikën e bukës. Ajo u gjetë pa jetë në banesën e saj, e goditur me thikën e gjokë si dhe me disa gërvishte në trup. Valdete Mama rreth 50 vjeçë u vra me thikën e bukës nga bashkëshorti i saj Petrit Mama, i cili tentoi ta fshekrimin duke e paraqitur si vetvrasje. Ngjarja ndodhi në banesën e familjes në lagjën Sheqi i Madh në Fier në orët e para të mëngjesit të së martës. 56 vjeçari pas krimit kishte lajmëruar vëllain e tij polic, i cili kishte vënë në lëvizje strukturat e hetimit. Në dëshminë e parë Petrit Mama e kishte orientuar hetimin drejt vetvrasjes, çka u konfirmua edhe në njoftimin paraprak të policisë së Fierit për ngjarjen, por ishin plagët e trupit të 50 vjeçares që e tradhtuan. Valdete Mama kishte ndruar jetë nga një goditje thike në krahror, ndërsa në trup sipas burimeve kishte edhe disa shenja të tjera të shkaktuara po me thikë. Këto shenja kanë gjallur dyshime se gruaja nuk mund të kishte kryer vetë aktin. Ekspertiza mjekologjore vërtetoi krimin dhe Petrit Mama përballë provave u detyrua të pranonte vrasjen e bashkëshortes. Në dëshminë e parë mësohet të ketë deklaruar se krimin e krijoi për xhelozi, ndaj e qelloi me thikën e bukës. Burimet thonë se çifti kishte prekohsh probleme, ndërsa autori dyshohet se ishte në gjendje të dehur. Ata ishin prindër të dy fëmijëve që jetojnë në Gjermani, ndërsa mësohet se djali ishte larguar vetëm një ditë para krimit. Pas dokumentimit të ngjarjes, Petrit Mama u vu në pranga dhe ndaj tij u ngrit akuza vrasja në rrethana të tjera cilësuese. Valdete Mama u bë kështu gruaja e tretë që vritet në vetëm 2 muajt e parë të vitit 2022.
Reshtet e dëborës dhe ngrica që kanë përfshirë një pjesë të vendit tregojnë se dimri ende nuk ka mbaruar. Fshatrat malore u izoluan ndërsa stuhia ka shkaktuar probleme të mëdha me energjinë elektrike nga jugu në veri. Reshjet e dëborës rikthyen problematika të vështirësit në veri e Juglindje. Trashësia e dëborës varion nga 10 cm në qytete dhe mbi 25 në zonat malore, ndërsa termometri ka zbritur në zero. Panariti në kohë që moka në Pogradec u izoluan të parat. Drejt njësive Dardas, Trebin, Poptisht, Velçan, Qeraf ulltohet vetëm me zinxhir. Probleme u shfaqen edhe në furnizimin me energji elektrike, ku të paktën 10 fshatra në Pogradec mbetën pa drita. Akset kombëtare të Juglindjes janë të qarkullueshëm normalisht, por në qafën e Qarrit, qaf Ploç dhe Grabovic, qarkullimi është i vështirë për shkak të ngricës. Reshjet intensive gjatë natës bllokuan sërish rrugën e Arbrit. Këtë të marr taksi është i kalueshëm me zinxhir pranë bypassit të Murrizit. Problematik në Dibër shfaqet në fshatra ku shumë prej tyre kanë mungesë të energjisë elektrike. Në shumë akse rrugore në Kukës për shkak të rrëshqitjes së gurve dhe pranisë së dëborës, policia apeloi që të shmangeshin lëvizjet e panevojshme. Gjithashtu në Kukës hasë tropo janë 10 fshatra pa energji elektrike. Tre shqiptarë janë vënë në prangë nga policia britanike pasi disa qenë me hundë të mpretë nuhatën fabrikën e barit që kishin krijuar në Leicester. Tre të rinjtë janë identifikuar si Renal Demat 21 vjeç, Ali Hoxha 29 vjeç dhe Julian Jaku 24 vjeç. Ndërsa mësohet se ishin fshehur në një dollar brenda magazinës, me shpresën se teksa oficerët po kontrollonin ambientin, nuk do t'i gjenin. Policia britanike kanë çmontuar një bandë shqiptare të trafikut të drogës pasi një qeni quajtur Rambo nuhati fabrikën e tyre të kanabisit. Vlera e saj arrinte deri në 1.4 milion pound. Tre shtetasit shqiptar u gjetën të fshehur në dollap pasi Rambo nuhati aromën e tyre. Renald Dema, 21 vjeç, Ali Hoxha, 29 vjeç dhe 24 vjeçari Julian Jaku, të tre me origjinë shqiptare, mësohet se kanë qenë pjesëmarrës në operacionin e prodhimit të drogës. Ata u dënuan me 7 vite burg në total. Grupi i shqiptarëve u zbulua kur Rambo u dërguan nga pronari i tij Aftar Singh në palestrë që ai drejton në vendin fqinj. Qeni ishte aty për të takuar një grup të rinjsh me nevoja të veçanta, por u çmend nga një vrim në mur midis palestrës dhe fermës së drogës në Leicester. Zoti Singh vuri re bimët dhe njoftoi policinë që gjeti tre shqiptarë të fshehur. Dema u burgos për 27 muaj, Hoxha 33 muaj dhe Jaku 2 vjet e gjysmë. Babai i dy fëmijëve Aftar ka thënë më parë për The Sun se e shpërbleu 8 vjeçarin Rambo për gjetjen e tij me një darkë me biftek. Pesë të burgosurit e rrezikshëm, siç e kanë cilësuar mediat greke, shyen hekurat dhe dolën nga dritarja. Arritën jo vetëm të shkulin dhe përkulin hekurat, por dhe të hiqnin një copë çimentoje nga dritarja. Por liria për tre shqiptarët nuk zgjati shumë, pasi policia Elene arriti të identifikonte dhe të rikthente në pranga. Pesë të burgosurit e rrezikshëm, siç e kanë cilësuar mediat greke, shyen hekurat dhe dolën nga dritarja. Arritën jo vetëm të shkulin dhe përkulin hekurat, por edhe të hiqnin një copë çimentoje nga dritarja. Pasi arritën të kalonin pengesën e parë, dritaren të burgosurit vrapuan në oborrin e komisariatit dhe pa u vënë re nga rojet e burgut, ka përcyen gardin dhe më pas u larguan në drejtim të paditur. Vlen të theksohet se 3 nga 5 të dënuarit, sipas informacioneve, kryenin punë që lidheshin me hekurat dhe tubacionet. Me fjalë të tjera, vlerësohet se për shkak të profesionit e kanë pasur të lehtë që ta bëjnë gjithë të proces. Për tre shqiptar shija e lirisë zgjati vetëm disa orë, pasi policia Elene arriti të identifikonte dhe të rikthente në pranga. Olis Prifti, 43 vjeç banues nga Dropulli, profesioni i tij ishte kamarier, ndërsa u dënua për pjesëmarrje në grup kriminal, grabitje me pasojë vdekje, vjedhje, armbajtje pa leje dhe përdorim arme. Ardian Meta, 32 vjeç nga Grabiani, Divjak, profesioni i tij ishte bojaxhi, ai është dënuar për grabitje. Mateo Barjame, 29 vjeç, banues në Molla Skolonj, profesioni i tij ishte hidraulik, ai është dënuar me 20 vjet burg dhe 57.000 euro gjopë për trafik lëndësh narkotike dhe mbajtje dhe shitje lëndësh narkotike. Në kërkim nga policia është pakistanezi dhe shqiptari Bledar Froku. Bledar Froku, 33 vjeç nga Shënkolli, Lezhë, profesioni ishte bojaxhi, ndërsa është dënuar me 12 vjet e 6 muaj burg dhe 30.500 euro gjop për trafik lëndësh narkotike. Sipas policisë ata ndodhen ende në Kret, megjithatë nuk përjashtohet mundësia të kenë shkuar edhe më larg. Vijmë një blok informacionesh nga vendi. 6 humbje jete dhe 841 qytetar të infektuar janë raportuar sot nga Ministria e Shëndetësisë. Janë kryer 3739 testime, nga cilët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 841 qytetar në këto bashki: 342 në Tiranë, 48 në Vlorë, 43 në Sarandë, 42 në Gjirokastër, 34 në Fier, 31 në Durrës, 24 në Lushnjë, 22 në Shkodër, 19 në Elbasan, nga 15 qytetar në Kruaj dhe Kavaj, 14 në Berat, nga 13 qytetar në Pogradec
Zelezh, 10 në Kuçov, nga 9 qytetarë në Skrapar me Malia dhe Mallakastër, nga 8 qytetarë në Kamës, Patos dhe Delvin, nga 7 qytetarë në Tepelen, Himar, Vor, Kurbin dhe Kukës, 6 në Dimal, nga 5 qytetarë në Përmet, Roskovec dhe Puk, nga 4 qytetarë në Divjak, Korç, Peqin dhe Prenjas, nga 3 qytetarë në Kolonjë dhe Vol, Selenic, Fusharës, Malsi e Madhe, nga 2 qytetarë në Has, Mirdit, Shijak, Mat, Poliçan, Gramsh, Librazhd, nga 1 qytetar në Belç, Malish, Dibër dhe Tropoj. Në të gjithë vendin janë 11894 pacientë aktiv me COVID-19. Aktualisht në spitalet COVID përmarrin trajtim 130 pacientë, nga të cilët 15 janë në gjendje më të rënduar. Në 24 orët e fundit ka 6 humbjejete me SARS-CoV pozitiv. Një qytetar nga Fieri, 54 vjeç, dy qytetar nga Tirana të moshave 73-76 vjeç, një qytetar nga Kuçova, 80 vjeç, një qytetar nga Korça, 80 vjeçe dhe një qytetar nga Elbasani, 81 vjeç. Janë shëruar 1527 qytetar, duke çuar numrin e të shëruarve në 250429 që nga fillimi i epidemisë. 6 humbjejete dhe 841 qytetar të infektuar janë raportuar sot nga Ministria e Shëndetësisë. Janë kryer 3739 testime, nga cilët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 841 qytetar në këto bashki: 342 në Tiranë, 48 në Vlorë, 43 në Sarandë, 42 në Gjirokastër, 34 në Fier, 31 në Durrës, 24 në Lushnjë, 22 në Shkodër, 19 në Elbasan, nga 15 qytetar në Kruj dhe Kavaj, 14 në Berat, nga 13 qytetar në Pogradec dhe Zelezh, 10 në Kuçov, nga 9 qytetar në Skrapar me Malia dhe Mallakastër, nga 8 qytetar në Kamës, Patos dhe Delvin, nga 7 qytetar në Tepelen, Himar, Vor, Kurbin dhe Kukës, 6 në Dimal, nga 5 qytetar në Përmet, Roskovec dhe Puk, nga 4 qytetar në Divjak, Korç, Peqin dhe Prenjas, nga 3 qytetar në Kolonjë dhe Vol, Selenic, Fusharës, Malsi e Madhe, nga 2 qytetar në Has, Mirdit, Shijak, Mat, Poliçan, Gramsh, Librazhd, nga 1 qytetar në Belç, Malish, Dibër dhe Tropoj. Në gjithë vendin janë 11894 pacientë aktiv me COVID-19. Aktualisht në spitalet COVID përmarrin trajtim 130 pacientë, nga të cilët 15 janë në gjendje më të rënduar. Në 24 orët e fundit ka 6 humbjejete me SARS-CoV pozitiv. Një qytetar nga Fieri, 54 vjeç, dy qytetar nga Tirana të moshave 73-76 vjeç, një qytetar nga Kuçova, 80 vjeç, një qytetar nga Korça, 80 vjeçe dhe një qytetar nga Elbasani, 81 vjeç. Janë shëruar 1547 qytetar, duke çuar numrin e të shëruar në 250429 që nga fillimi i epidemisë. Gjykata e lartë refuzon rekursin ish-kryet bashkiakut të Lushnjës, Fatos Tushe dhe varcëve të tij. Këta të fundit janë arrestuar vitin e kaluar për abuzime tendrat për kanalet ujitse. Gjykata e lartë refuzon rekursin e bërë nga ish-kryebashkiaku i Lushnjës, Fatos Tushe dhe varësit e tij. Gjykata vendosi mospranimin e rekurseve të paraqitura nga personat nën hetim, Fatos Tushe, Flamur Peqini, Gazmen Çela, Bektash Nexha, Bujar Murati, kundër vendimit numër 24 datë 28/7/2021 të gjykatës së posaçme të apelit për korrupsionin dhe krimin organizuar. Kujtojmë se Tushe u shkarkua si kryebashkiak i Lushnjës me vendim të qeverisë pasi u vënë në hetim nga GJKO për abuzim me tenderin për kanalin Uitës. Fatos Tushe u arrestua më 6 korrik me 10 ish vartësit e ti nga një operacion i ndërmarrë nga SPAK për akuzën e shpërdurimit të detyrës. Bëhet fjalë për një tender me vlerë rreth 23 milion lek për rehabilitimin e një kanali ujitës në fshatrat Bishqethëm dhe Bitaj. Ky tender është fituar nga kompania Euroalp SHPK që kishte sjellë ofertë më të lartë, por më pas punimet, fitimet dhe punën e ka bërë një kompani tjetër e biznesmenit Ibrahim Lame. Ish kryebashkiaku i Lushnjës u shkarkua nga detyra nga një vendim i Këshillit të Ministrave pas aferave korruptive në të cilat ai ishte përfshirë. Organizata Together for Life publikoi raportin sipas të cilit menaxhimi i fondeve të shëndetësisë në Shqipëri ka mungesa tekstura transparente dhe llogaridhënie. Shqipëria është ndër të paktat vende në Europë dhe në Ballkan që nuk ka publikuar të dhëna dhe raporte mbi efektivitetin e përdorimit të fondeve për pandeminë e COVID-19. Organizata Together for Life publikoi në Tiranë një raport sipas të cilit prokurimet emergjente në përballimin e pandemisë nuk ishin transparente. Studimi thekson se më shumë se gjysma e prokurimeve në shëndetësi kishin vetëm një operator në garë. Në tendrat e shëndetësisë gara është shumë e kufizuar, mbi 55% e tenderëve të zhvilluar nga viti 2016 deri në dhjetor të vitit 2021 kishin vetëm një operator pjesëmarrës në garë, ndërsa 35% kishin më shumë se dy operatorë në garë. Detajoi raporti. Për të njëjtën periudhë shton raporti vetëm 47% e tenderëve të zhvilluar
zhvilluar patën kontrata të lidhura dhe afër 16% e procedurave u anulluan. Studimi thekson se gara e hapur u përdor vetëm në 31% të shpalljeve dhe se përto ka një seri ankesash për autoritetet kontraktuese, të cilat sipas vëzhgimit propiluan kriteret teknike përjashtuese duke favorizuar në mënyrë jo të drejtpërdrejtë kompanitë e lidhura me autoritetin kontraktor. Pjesa tjetër, 17% e tenderëve u bën sipas procedurës me negocim, ndërsa 32% e tyre u bën sipas procedurës me propozim. Që nga fillimi i pandemisë deri në fillim të dhjetorit 2021, autoritetet shëndetësore zhvilluan 198 procedura prokurimi mbi përballimin e COVID-19 me vlerë mbi 35 milionë euro. Afër gjysma e tyre, 90 tendera u bën vetëm me një operator konkurues, të cilët përfituan në pothuajse të gjithë fondin limit, thekson raporti. Për të njëjtën periudhë nga marsi 2020 deri në maj 2021, institucionet e shëndetësisë kontratuan 60 kompani për furnizime materiale që kishin lidhje me pandeminë. Vëren studimi nga të cilat 11 kompani ose 18% e totalit të kontratave ishin sekrete. Po ashtu 11 kontrata të treta ose 18% e operatorëve fitues kishin vetëm vlerën e çmimit përgjithësi dhe jo shumën totale. Studimi thekson se nga 59 kompani që u kontraktuan, vetëm 39 prej tyre morën pagesat brenda vitit të pandemisë. Shqipëria është ndër të paktat vende në Europë dhe Ballkan që nuk ka publikuar të dhëna dhe raporte mbi efektivitetin e përdorimit të fondeve, thuhet në raportin e organizatës Together for Life. Sipas studimit, menaxhimi i fondeve të shëndetësisë ka mungesa të theksuara transparencë dhe llogaridhënie. Autorët veçuan prokurimin e drejtpërdrejtë të marsit 2 vjet më parë për blerjen e 54 respiratorëve me 1.1 milion euro, nga të cilat një kompani fituese e kontratës sekrete solli vetëm 5 respirator. Nga monitorimi doli se të gjithë shtesat e fondeve për Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale të akorduara me vendime qeverie gjatë vitit 2020 nuk janë reflektuar në tabelat shoqëruese respektive të akteve normative. Ndaj fondet që u akorduan për përballimin e pandemisë shkruan për shpenzime të tjera që nuk kishin lidhje me pandeminë. Mungesa transparencës në përdorimin e fondeve për menaxhimin e pandemisë ishte aq e madhe sa u konsiderua si shqetësim nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, i cili nuk ka në thelb të punës së tij monitorimin e tenderëve. FMN informoi se prokurimet emergjente për përballimin e pandemisë nuk ishin transparente dhe i kërkoi Kontrollit të Lartë të Shtetit të intensifikojë kontrollet dhe t'i publikojë ato, thuhet në raport. Aleksandër Vučić dhe Albin Kurti mund të ulen për bisedime në kuadër të nismës Ballkani i Hapur. Presidenti i Serbisë Aleksandër Vučić, teksa ka folur për Ballkanin e Hapur, ka nënvizuar se është gati të bisedojë me kryeministën e Kosovës Albin Kurti. Vučić në një intervistë për televizionin Hepi ka theksuar se është gjithmonë i gatshëm të bisedojë me Kurtin për Ballkanin e Hapur. Presidenti i Serbisë Aleksandër Vučić ka folur për Ballkanin e Hapur gjatë një interviste për mediat serbe, ku ka deklaruar se ishte gati të fliste me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Edhe pse nuk e shoh shumë të arsyeshme për ta bërë, jam gjithmonë i gatshëm për të biseduar me Albin Kurtin. Ndër të tjera, Vučić tha se projekti i Ballkanit të Hapur është një projekt i mençur. Aktualisht nisma serbe Open Balkan është përqafuar nga Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, ndërsa Kosova e ka refuzuar duke e cilësuar iniciativën si hegemoni serbe. Kryeqytetari serb u ndal vetë takimi me të dërguarit e posaçëm të SBA-s dhe Escobar dhe Lajçak, për të cilët tha se patën bisedime të vështira. Nuk mund të flas në detaje lidhur me takimin me dy emisarët e SBA-s dhe BE-s, por mund të them se bisedimet ishin tepër të vështira. Vizita e diplomatëve Escobar dhe Lajçak duket se nuk solli ndonjë përparim të madh në dialogun midis dy vendeve. Situata midis dy vendeve mund të përshkallëzohet edhe më tej në javët në vazhdim, pasi Kosova ka deklaruar se nuk do të lejojë të mbahen në vend zgjedhjet presidenciale të Serbisë. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të takojmë në edicione të tjera informative. Deri atëherë, miru takofshëm.